Të dashur miq të aventurave tona, sot jam në qytetin e bukur të Pejës, një qytet mjaft i këndshëm, një qytet me këtë lum shumë të bukur. Sot do të kemi dy intervista interesante, do ta vizitojmë Istra Bregollin Teatrin, Istra Bregollin e Pejë dhe korin si Parantum, një kor fantastik i fëmijëve. Dhe me mua bashkë me Besartin do të shohim disa pamje nga Peja. Me ardhëm Pej edhe më së mardhëm e vizitu këtë dy aktore të Pejës, të cilja së fundmi kam përnu një shfaqe në teatrin Istra Bregolli. Ta shofi se qëkar pune kam bërë, fitore dhe shpresa. Faleminderit që jeni pjesë aventurave tona. Faleminderit që na keni ftu, kënaqësi. Faleminderit për te janë njësë. Për ditën një qëshorë ju keni përnu një shfaqe së bashku, po mëndaj, kjo është njëra prej shfaqeve që keni përnu, por të regonë në një pak ma shumë për çka flitet. Flitet për miqësinë vërtet, miqësinë dy shoqeve, po edhe problemet të tëne që i kanë gjatë rrugës në miqësinë e tyre dhe mënyrën se si arrin ato me i zgjedh problemet që e kanë. Anis, në shfaqen e kemë punu ma herët, shfaqen miqësia vërtet, po shkaku pandemis, shkaku që ka ndodhen, ka pauzu shfaqja, edhe kemi vendosur që për një qëshorë me rikthy shfaqen. Edhe ka dalë shumë mirë, fëmijët janë kënaqë për një mese prej kriqa ti ka usi që ka ndodhi, ka pas shumë nevoj. Po. Do me thonë, miqësia vërtet është edhe kjo miqësia mes juve dyjave, jeni shoqet të gjeneratës, i kom përqilët shumë kolokviumet juja, dhe këta e keni qitë edhe në letër, në kësaj radhe keni qitë edhe në shfaqe. Tregom një, background i kësaj ka qeni mirë, ose feedbacku i shfaqës? Fëmijët janë kënaqë shumë. Edhe krejt komentet që kemi marrë për fëmijëve, për mësuesve, për prindve që e kanë pa shfaqjen, janë kënaqë shumë edhe me të vërtet fëmijët në Pej kanë nevoj pa fund për shfaqje të fëmijëve që me pa sa ma shumë edhe sa ma shpesh. Të regomni, kush e ka shkruajtur skenarin dhe kush e ka bërë regjin? Skenarin e ka shkruar Shpresa edhe regjin e këmbonë, po gjatë kohës punës shfaqjes si kemi kombinu idetë tona vazhdimisht dhe kemi pas një harmoni dhe ka shku përgatitja shumë letë, këndshëm, pa probleme, se dy veta. Po përzi të njona tjetra. Dishish puna po na mundëson që ashtu me u përzi të njona tjetra, po me rancio rezultate me dalë mirë, me rancio që fëmit po i marin që ato që ka na po dojmë me i transferu të ta. Se gjithmonë shfaqjet e fëmijëve po i bojmë me mesazh, edhe gjithmonë me pas mesazhe edukative, kulturore në to, edhe që ajo me rëndësi që po shumë po përcjellet të fëmijët mirë. Dhe do me thonë, unë besoj që këtu s'ka mu ndalë puna juj, po do të vazhdoni tutje me shfaqje për fëmijë? Jo, pa tjetër që kemi vazhdu, kemi fillu në 2016-ën, me shumë peripeci, gjithë vete kemi punu të pak të një shfaqje në vetë, ose për vitin e ri, ose për një qëshorin, edhe gjithën e kemi bo shumicën e kohës me vetë iniciativë, vetë financim, të i marë krejtë sandet për shpis, edhe nuk besojmë që kemi mundal, po presim që me pas për kraja edhe për institucioneve, edhe normal sponsorat, kush ka që jënë të mirë së ardhur. Anis, të edin sa fështirë është me punu për fëmi, se ata jënë matë sinqirtit në botë, të edin se paranive ke punu me këta. Po,
njëjtën kohë është natësia më e madhe në botë me punu me fëmijët, edhe për një pija ka shumë nevojë se është mëkat nëse një fëmijë rritet në pijë edhe nuk ka ardhur asnjëherë në teatër, është shumë gjuna. Edhe po du me cik një senda njëse kem pas pri shkollave oferta që na me shfaqin me shku në shkolla. Nuk është ideja na me shku në shkollë me shfaqe. Ideja është që fëmit me anë teatr, me pa shfaqin, me pa teatrin. Edhe shkjo është qëllimi jonë. Me përjetu drejt për drejt magjinë e teatrit. Sepse dritat, skenografia, loja aktorve, që andodhë pra paskenës, ata nuk e shohin, e është shumë intriguese për ta se çka po ndodh aty, dhe që ajo është shumë e rëndësishme që fëmijët më ardhë me pa shfaqjen teatër e mos me shku na fizikisht atje. Pra me këtë mesazh të këtyre fitorës dhe shpresës, unë po e them fëmijë të dashur, por edhe prindër, e janë në teatër sepse ja vlen. Jam në pej me dy super talente, Kleën edhe Duën. Faleminderit që keni vendosur me qenë pjesë të aventurave tona. Klea? Ma herë të ndëgjova në një pjesë muzikore, e kishe zanin e shkëlqyshu, me ndonë të ardhme me vazhdu prapë me muzikë? Po, gjithsesi. Dhe me ndonë me shku me studiu së lëkëndimin? Po, gjithë. Në Prishtinë, apo? Në Prishtinë. Po. Ja, të pimarim që ka të pjesë të në Prishtinë. Ndërsa, Dua, rjetë prej njemi familje muzicientës, apo, a kam të drejtë, apo më tregon prej kujtë? Po, gjysha jeme është Pranvera Badivuku, pra është një kompozitore. Tezja jeme është gjithashtu një muzikante, violiniste, si Hana Badivuku, gjithashtu edhe nona jeme është pianiste, Zona Badivuku. Do të thotë natyrisht që në të ardhmen, ti kemi vazhdu si gjenerata e tretës e katërt, apo? Po. Edhe kompozimin, dirigjimin, apo qka? Mas shumë t'i komu marrë me instrument, po edhe këndimin, edhe dirigjimin. Pra një super talente? Po. Po, po pra, dhe kur janë super talente, dhe du t'me thonë super talente. A t'ju dëgjojmë me pikën e radhës? Jo, po. Ndërsa tani këtu me muaj kam dy instrumentist, në flaute kemi Reisën dhe në gitar Antonin. Por, të filloj së pari me Reisën, të lutëm të regom që sa koje pjesë e kurit?
Unë jam pjesë e korit, si parantum, dhe me thonë korit mdaj. Që prej fillimit, thuaj se tash janë bë 5 vite. Edhe të rëgom, sa po të pëlqen kjo puna me fëmit më të vegjël? Është një kënaqësi e cila se kam pas ma përpara, është shumë kënaqësi sidomos me punu me fëmit edhe me pozitivitetin që ata na japin neve, edhe sidomos kënaqemi edhe në për koncerte. Ti je instrumentiste flautës, e studion flautën apo si? E studioj flautën, tani jam në fakultet. Anton, të rëgom, që sa kohë pjesë e korit? Jam pjesë e korit separantëm që 5-6 vitë të arqipë bëhen, por jam i angazhuar edhe këtu në korin e fëmijëve, separantëm kids, në instrumentin e gitarës ku luaj. Korin separantëm kids e kam pa duke zhvilluar që prej fillimit, sukseset të tyne, edhe më më thonë që është një korit cili nga njësit e fushës muzikës tash edhe në barë botën, vetë se po njihet, edhe është vlerësuar jashtë zakonisht lartë. Dhe besoj që për ty është kënaqësi me qenë pjesë e këtij suksesi? Po, si që të cek edhe më herët, i kam djek prej hapave në fillim, këtë korë duke u ndërtuar, edhe kanë korë jashtë zakonisht suksese dhe mendoj që në qofë se vazhdojnë kështu, do të arrisin në një nivel, besoj edhe botëror. Gjatë kohës, sa na e ndëgjum këto pikë muzikore, unë për veti u kënaqa shumë, edhe vazhdimisht të shaqysh nuk e ka vëllu në zonën e mirë, me qenë pjesë e këti kori. Po, kjo është mundësi e hapur për të gjithë, edhe nëse cili që e din që ka talent, na e mirë se për e pjesë. Mi po, ai talent nuk jam unë fatë keqishë, se për ndryshë kisha ardhën pej në këtë korë. Faleminderit shumë. Sambla, sambla,
Me korin Separantum Kids, do të thotë kjo është viti i tretë me radhë, do të thotë se pare ne kemi formu korin Separantum, përgjithsisht do të thotë kori i të mdhejve, do të thotë që funksionon tash e 4 vite, mirë po një vit më vonë, ndonë se ndoshta është dashtë të kundërtën që ta bëjmë, do të thotë fillojmë nga fëmit, mirë po kur nuk është vonë që kontributi ynë tjetë evident, pra ndaj e kemi formu edhe korin e fëmive, Separantum Kids, prej moshës 6 deri në moshën 13 vjeçar. Konsideroj që aktualisht programin të cilin ne jemi duke përgatitur dhe cilin e kemi ditë më parë ne kishim një koncert tonin a cappella, do të thotë edhe mbështetje instrumentale me fëmijë që kemi kaluar shumë mirë, të njëjtin ne do ta shfaqim edhe në Prishtinë me datën 21 qershor për nder të ditës ndërkombëtare të muzikës, e cila do të thotë kori Separantum Kids pro është me ftesë të ambasadës franceze. Me të vërtetë jam shumë i kënaqur me punën, entuziazmin, vullnetin dhe kreativitetin të cilin unë e gjej brenda këtyre fëmijëve. Ndihem shumë i nderuar dhe i privilegjuar që kam fatin me punu me fëmijë kaq të talentuar. Prandaj mendoj që jo vetëm unë, mirë po kontributi secilit prej nesh duhet të jetë prezant dhe të mendojmë për të ardhmen e këtij vendi. Por suksesi po shihet sepse kori i fëmijëve vetëm po njifet jashtë trojeve të Kosovës? Dhe pse po njifet? Ndonë se në rrethana pandemike, unë me që jam edhe antar i këshillit të koreve botërore World Choir Council, që përfaqësoi Kosovën për herën e parë, brenda rrjetit më të madh të koreve botërore interkulturë, ndonë se ne konferencat do të duhet të mboheshin për zgjalli, do thotë në formë fizike, ne i kemi bajt ato duke përdorë dhe takime virtuale. Më kujtohet me një moment ku ishte prezentimi muzike slovene, që në këtë rast u bën nga dirigentja Klara Maljuga që vjen nga Slovenia, një dirigente shumë e njohur. Ajo bëri prezentimin të muzikës korale, do të slovene, që nga fëmijët deri te muzika profesionale, për të mbajt. Kur bëni këtë prezentim të këngës Enten Tenera, do të thotë unë më njëherë më pëlqej kjo këngë dhe i thashë, o tha çfarë koincidencë, unë sot tash kam edhe prova me korin e fëmijëve, nëse kam mundësi të lutem ma nis këtë partiturë sepse unë sot më njëherë do të realizoj dhe jo dërgoj videon. E kemi realizuar brenda 30 minutave dhe ne më njëherë kemi incizuar dhe kemi dërguar. Më njëherë ne kemi marrë komentet më të bukura nga Interkultur, që në këtë rast është rrjeti më i madh i korëve botërore dhe vlerësimi nga Interkultur, po ashtu edhe nga vetë dirigjente Klara Maljuga. Mirë po, mendoj që është moment delikat që shteti, institucionet kulturore të mendojnë konkretisht dhe programet e tilla ti dërgojnë edhe jashtë vendit, sepse këto nuk përfaqësojnë vetëm fëmijët, mbi të gjitha përfaqësojnë dhe prezantojnë kulturën tonë shqiptare. Interkultur in time of epidemic organized some events, tea time events, where I had a chance to be a lecturer and present some Slovenian choral music. And I was so lucky to have Memli Kamemli in the audience. So I inspired him to teach his choir Separantum Kids the piece named Enten Tenera, which is all about coming together, children, and having fun. He took the initiative very quickly, and he teach this piece, his choir, in the very same evening, which I was very impressed of, and I really hope they will have much fun with this piece. The piece was written by Slovenian composer Jakob Jež around 50 years ago. And the composer took together different children's counting rhymes. In Slovenian doesn't have any meaning, the lyrics, although if connecting with the oldest language of the earth, called Sanskrit, we could translate the lyrics into all the children of the village come together, sing, dance and play. Of course, meaning have fun. Which brings the piece very expressional, and I am sure Memli Kamemli, great conductor, took great advantage and expressed this playfulness through his choir.
fokus tjetër tepër i rëndësishëm për korin si Parantum Kids do të jetë pa bëj premierë për herë por publike, që ne vetëm kemi filluar me mendu për realizimin e parë të një audio CD-je. Audio CD e cila do të mbetet dhe do të promovohet në qytetet e ndryshme të Kosovës, dhe kështu që edhe mësuesit edhe edukatorët e muzikës kanë mundësi që ta marrin atë CD dhe të punojnë edhe me fëmijët e tjerë të shkollave të ndryshme. Prandaj kjo do të jetë e dobishme edhe në aspektin edukativ edhe në aspektin kulturor. Okay.